Gjukata Elbasanit vendosi këtë të enjte të lërë në masën e sigurisë arrest me burg 27-vjeçarin Alterion Shehu, i cili për disa orë me radhë ju nënshtrua ndjekjes nga forcat e policisë në përfilma, ndërsa mundi të kaloj forcërisht disa postbloqe. Shehu arrestua 3 ditë më parë në qytetin Elbasanit, pasi u përfshin një aksident në të cilin mbetën të plagosur 5 persona, mes tyre edhe një punonjësi policisë. 27-vjeçari u shfaqi penduar në sallën e gjyqit përpara trupit gjykues, ndërsa avokati i mbrojtës kërkoi papajtësinë me argumentin se klienti nuk e njihte terrenin dhe se po ndiqej nga një furistrad. Kërkesë kjo që nuk u mor parasysh. Ndaj 27-vjeçarit të rëndojnë 3 akuza, ajo e vrasjes së punonjësve të policisë e mbetur në tentativë, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor dhe mosbindje ndaj urdhrit të policisë. Pasi arriti të kalonte disa postbloqe, Aldrion Shehu u ndal në Elbasan në afërsi të Krastës, kur mjeti i tij u përplas me makinën e policisë.